Të dashurmit që tham edhe pak më parë, se sot do të flasim edhe për festivalin ndërkombëtar kushtuar poezis, pra i njohur si Ditët e Naimit, i cili këtë vit shënon 25 vjetorin e ti. Pra një edicion jubilar temi kështu, i cili do të mbahet nga data 21 deri me 24 tetor. Ceremonia e hapjes së këtij festivali pra do të bëhet në Tetov, para qendrës së kulturës atje, duke filluar nga ora 19:30, por detajet më të hollësishme ne kemi kënaqësinë që do të na japë edhe vetë drejtori i këtij festivali, zotri Shaib Emërllahu. Përshëndetje zotri Emërllahu. Përshëndetje. Si jeni, si po kaloni? Po mirë, i kemi rëmbullasu krejt punët dhe po presim tash të na vindë dhe poetët në këtë edicion të 25 jubilar të festivalit ndërkombëtar të poezis dhe natyrisht në gjithë stafin tim në antarët e tritoris vërejt një emocion, një gëzim, sepse po shënojmë 25 vjetë pune të ngritjes të një operatorit të rëndësishëm kulturor që mendoj se i ka bën der kulturës dhe jetësisë shqiptare për një çerek shekull. Po pra, na ndajnë shumë pak ditë nga ky edicion jubilar. Unë do doja që tani të flasim pak për rrjedhën e programit në tërsi, pra në këtë edicion të 25 të ti. Po, si bas programit, këtë vit kemi menduar që festivali të jetë 4 ditë dhe nata e hapjes e festivalit të jetë me datën 21 tetor në orën 19:30 para qendrës së kulturës Naim Ferashëri, ku ndodhet edhe shtatorja Naim Ferashëri, ku përmes fishek zjarëve dhe vendosjes së kurorave të luleve nga ana e drejtorisë festivalit, nga laurati i festivalit dhe nga komuniteti bektashian, do të vendosim kurora lule të shtatorja Naim Ferashëri, siç e dini këtë vit kemi edhe një jubile tjetër, është 175 vjetori i lindjes së Naim Ferashërit. Dhe pastaj në sallën e madhe do të bëhet çelja e këtij edicioni, ku poet nga 30 vende të botës do të lexojnë poezitë e tyre dhe aktori natyrisht ato të lexojnë në gjuhën e tyre antare, aktori do të lexojnë në gjuhën shqipe. Dhe pritet që natën e parë të dorëzohet çmimi i madh Naim Ferashëri, dhe titulli antar nderi laureatit të këtij edicioni, i cili sipas jurisë përbërë nga profesor doktor Imer Qiraku, magjistër në Due Ukaj dhe profesor Gjelar Zeneli nga Tetova, i takon poetit të njohur afrikan Kama Sivor Kamanda. Zotri Emërllahu, në ditën e dytë, po urdhroni. Po vazhdoni. Në ditën e dytë, poetët do të vizitojnë qytetin e Orit, Strugës dhe të Pogradecit, ku në Pogradec do të mbajnë orën e madhe letrare poet dhe vargje. Gjithashtu, në ditën e tretë, pra të këtij edicioni, pritet që në orët e paraditës në një salë konferencash në Hotel Dirac, të bëhet hapja e ekspozitës 25 vjet festival, si dhe të mbahet konferenca shkencore 25 vjetori i festivalit, ku pritet studiues nga vendet të ndryshme të botës dhe studiues shqiptar të ndriçojnë të ngjarje të madhe të kulturës. Gjithashtu, në këtë edicion, pra, do të bëhet edhe shfaqja e filmit kushtuar poetes gjermano-shqiptare Silke Liria Blumbat, të përgatitur nga Narta Emërllahu. Dhe në orët e pasdites do të bëhen përurimi i 5 titujve të edicionit botues Ditët e Naimit, dhe në mbrëmje të ditës së tretë, pra gjithnjë në orën 20, po në sallën e madhe të qendrës së kulturës do të zhvillohet edhe nata e madhe meridianit poetike, ku poetët do të lexojnë poezitë e tyre dhe do të ndahen 5 çmimet e tjera të festivalit, edhe ato çmimi Ditët e Naimit, Menada, Kiriu i Naimit,
UNM-i dhe çmimi më i ri Silke Lidhje. Pra zotre Mërllahu, si çdo vit tjetër edhe këtë vit, pra do të ketë pjesëmarrës poet nga e gjithë bota, pra duke përfshirë kështu edhe letërsinë ndërkombëtare, por ti e përmendi njërin nga laureatët, por cilët janë pjesëmarrësit e tjerë që do të jenë pjesë e këtij edicioni jubilar themi kështu të festivalit ndërkombëtar të poezisë? Po, këtë vit kanë konfirmuar ardhjen poet nga vendet të siç janë nga Argentina, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga India, nga Norvegjia, Rumania, Polonia, Zvicra, Italia, e kështu me radhë. Pra janë 15 poetë të huaj, të cilët do të jenë prezent fizikisht në Tetovë, dhe 7 të tjerë do të lezojnë përmes videove në të edicion. Gjithashtu, presim të vinë dhe poet shqiptar nga Kosova, Shqipëria dhe diaspora, natyrisht dhe Maqedonia. Po poetët ndërkombëtar të cilët vinë nga vendet ndryshme të botës e kanë pas problem, është shfaqë ndonjë problem si shkak i pandemisë këtë situatën të cilën ne jemi duke u ballafaquar, po them kështu tash e sa ko? Shikoni, me sa i kuptova sepse vështirë vjen në zëri, por unë do të them që pandemia natyrisht që festivalin e ka penalizuar, se që ka penalizuar të gjitha sferat e jetës, dhe mund të themi që këtë vit natyrisht shkalla e madhe e vaksinimit ka bërë që poetët mund të vinë, dhe ne besojmë që gjithçka do të jetë në rregull, ato i kanë marrë vaksinat dhe urojmë që ta kalojnë mirë pa asnjë problem dhe të jenë shëndoshë mirë atje. Atë urojmë edhe ne. Zotëri Mërllahu, ju thajtë se në natën e fundit, pra është nata e madhe, ku do të ndajnë çmimet e shumta, por unë do e që të flasim pak rreth tyre dhe për pretendentët të temi kështu, që janë për të marrë këta çmime. Pani, nuk po ju dëgjoj mirë, ju lutem. Asi duke kemi pak probleme me... Zari është i ullët. Në regull po e përsëris edhe njëherë. Pra, si që thajtë edhe ju, do të ndajnë çmime të ndryshme në natën e fundit të këti festivali, pra natën e madhe, si që thajtë edhe ju. Kush janë pretendentët për të fituar këta çmime? Duke ditur se deri më tani, njëri ndër pretendentët ka qenë edhe Ismail Kadare, që do vetë pra. Shikoni, juria e lartë përmendur, gjithmonë për para e merë poezitë, të si të përkthehen nga përfysi i, dhe natyrisht atë janë kritik letrar dhe të cilin poezi, por ne kemi edhe këshiltarë dhe dashamirë të festivalit të cilët na sugjerojnë për poetët nga vendet e tyre, se kush mund të ishte një nga fituesit e çmimit, dhe ne arim më letë të mbrim të ndë një emër i cili meriton të majë çmimin ton letrar. E çmimi pa gjithmonë zbulohet një muaj ditë para edicionit, pra fillimit të edicionit të festivalit. Këtë vit ne për shkak të kurbës që u rrit dy muaj ditë përpara ishim në dilemë dhe nuk arrinim dot ta shpallnim laureatin. Derisa ai në momentin e fundit mori vendim që të vi, sepse ishte dilema. Emri i laureatit gjithmonë zbulohet përpara, ndërsa emrat e fituesve të çmimeve të tjera ato zbulohen në mbrenda në sallë atë ditë për të marrë emocionet që shkaktohen nga përmendja e emrit të tyre për atë çmim. Po, që nuk do t'i zbuloja kështu emrat e tyre. Në regull, por duke marrë parasysh se festivali pra ka arritur 25 vjetë, është pra 25 vjetori i ti, unë duha të di se vazhdon të aketë po të njëjtin interesim nga poetët qoftë vendora po edhe të huaj ndërkombëtarë. Shikoni, festivali ka 25 vjetë tradit dhe ka arritur të afirmohet në arenën ndërkombëtare të festivaleve. Festivali jonë radhitë në dërdet festivalit më të mira të botës dhe është nderuar me çmimin nga UNESCO-ja. Dhe ne e gjikojmë si diçka të mirë këtë gjë dhe po punojmë që gjithë një të lidhimi sa më shumë me rjetet e organizative të bëjmë. Poetët kanë informacion për festivalin dhe ne nëse në edicionet e para e kishim problem të gjenim emra poetësh, tash kjo është shumë e lehtë sepse ato gjatë kësaj periudhe kanë marrë përshtypjet e tyre dhe vlerësimet e tyre dhe kështu që
kanë afirmuar festivalin dhe festivali gëzon një autoritet dhe shumë letë arrim të gjejmë poetët për të marrë pjesë në këtë festival. Është kënaqësi me dëgju fjalë të tilla kur një festival ndërkombëtar i poezive vazhdon të ketë pra këtë interesim të madh. Por tani, ju e përmendët se në kuadër të këtij edicioni jubilar, pra do të përurohen, them, kështu edhe libra të tjerë të ndryshëm. Do të jenë vetëm libra të laureatëve të këtij festivali apo do të ketë edhe libra të tjerë, tituj të tjerë? Po, në kuadër të festivalit funksionon edhe shtëpia jonë botuese Titët e Naimit, i cili deri më sot ka botuar mbi 100 tituj, kryesisht janë prurje të përkthimeve, domethënë, të poetëve të huaj, por smungojnë as edhe librat të autorëve shqiptar apo atyre arbëresh. Natyrisht në kuadër të këtyre botimeve është edhe antologjia e festivalit, e cila del në çdo fillim festivali, pra dalin libra gjithmonë përpara festivalit. Dhe ne kemi arritur të votojmë një numër të madh të poetëve, të cilët edhe kanë shkruar për shqiptarët, për Beethoven, për festivalin. Dhe kjo një gjë e bukur, sepse poetët me vete marrin emocionet e tyra dhe i objektivojnë më pas. Dhe kjo na gëzon neve dhe po e shohim si një çka të dobishme dhe të vlerësueshme. Natyrisht këto libra, pastaj ne i përurojmë në kuadër të programit të festivalit në kontakt të pajtës. Zotri Emërllahu, ju falemderit shumë për kohën që ndajt dhe në dhatë detaj më të holësishme, po tajmë kështu, rreth festivalit ndërkombëtar të poezisë Ditët e Naimit. Falemderit e juve për intervistën, ju përshëndes.